Butikun Bosfor. Në Butikun Bosfor, sapo ka arritur koleksioni ri vjesh dimër 2014. Po ashtu, si që dini tek ne mund t'i gjeni markat e njohura italiane. Mund të na kontaktoni edhe në rrjetet sociale Facebook dhe Instagram. E janë idhë nga vizitoni, sepse befasit nuk mungoj. Ju mirë presit. 044-100-058 dhe 044-111-126.